Feminia jeme ka qenë, si me të thonë, gati si e njejtë si të gjithë moshatarët e mi. Atër kem pas, jem konë dvarfun, kem pas kushtet shumë matë vështira se sa sad. Si me të thonë, kem pas jo shpijat moderne si kur janë sad. Kem pas shkollimin jo edhe në shkollë nuk jem konë qash klasë matë dëbta. Kem pas një shkollë, ka dy klasë o bëjshim bashkë në një dhomë. Kështu me të thonë, jenë konë shumë kushtet të vështira. Po, kem pas shumë dashni në mje veti. Ajo në ka majtë gjithë. Në ka një mua, kem pas maradhonjet mira, lujshim bashku, knojshim bashku, gjitha jenë konë, aktivitetet jenë konë shumë shumë të mira. Kryesisht të konë dashnia, mes nxënësa, mes të rritni, mes plezhve, mes gjithve, respekti o konë shumë i madhë. Sot, ata kohi me ata shokë se një konë në shkollë? Po, që shme të thonë, krejt pak rasisht të kohëm, se një pjesë edhe kanë dekë, se unë jem moshën 68 vjeqare, mas ne gërbeti, unë e vetë jem në gërbet, e tash këtu rasisht vetë ne i pushimu të akua, ka rasin, nuk kom pa moshatarë temin që 10 vjetë shemëm. E rasisht kur të akua, dy pim kaj kafe, mirë po, ama jo nuk kem tash, nuk i kem ato, mjerisht, po thom, nuk i kem atë kohën si kur e kem pas, për me pas kohët lirë, për me takua, me bashkëbisedua. Tash ma farë takua më në për që të dasë, ma e zja fete, kur si përbohen tash vers. Aty ki e rast ma shumë u pa me njerë, se kërësisht tash generatën e re, unë i qëtu të këjshive nuk i njo, veç me njoft në facën e prindve, se nuk i njo. Se paka shumë largimi, ata të rritë ndryshojnë.